i keq qytetarëve të Kosovës drejt vendeve të perëndimit është pasqyruar edhe në këngë. Gurbeti quhet kënga më e re Gili, të realizuar edhe nga ana vizuale e cila i kushtohet këtij fenomeni. Me qenë jem dëshmitar të përditshmërisë, unë jetoj në Prishtinë, frymoj me njerëzit e mi të cilët më rrethojnë si krijuese edhe si këngëtare, si artiste. Kam dëshirë që fenomenet të cilat janë barë për fatë keqë këtyre ditëve, fenomeni i shpërngulljes shqiptarve, janë pjesë përbërëse për dishmërisë sonë. Kam dashë me shënu edhe onë në krim të arin time, ashtu si shkam bërë vite më radhë gjatë gjithë karierës imës gjatë, kur kam kënduar edhe në pushatën kundër drogës, pushatën kundër armatimit, edhe këngë të gurbetit nuk kanë munguar në karierën time. Mirë po, kjo e fundit, besoj që është shumë reale, nga se të gjitha skenat janë të xhiruara në Prishtinë, edhe shpresoj që do të pëlqejë. Kjo këngë përfundimin e ka me një happy end apo jo? Pse keni zgjedhur kështu? Ndoshta që të ketë një shpresë më tepër për popullin ton? Po, sepse unë gjërat i shoh asaj, por mos më tingëllu shumë patetike kënga. E kem zgjedhur një fond të mirë, sepse në realitet dua që kështu të jetë. Le të dalin jashtë, le të vendosen, le të fitojnë, le të kenë një mirëqenje, por kurse si me harru vendin prej ka kanë dalë, ku kanë lindë, të kthehen më të fortë. Shpresoj që do të jetë kështu. Sikurse është në videoklip tek në lokë. Në videoklip është pak më ndryshe. Djali nuk e merr rrugën e migrimit, kthehet në shtëpi. Mirë po, për të gjithë ata që kanë dalë, shpresojmë që të kthehen një ditë të fortë, por mos të harrojnë asnjëherë vendin. Falenderoj shumë, por para se të përfundojmë, dua që përveç këtij projekti, ju sigurisht që do të vazhdoni me projekte të tjera, cilat do të jenë ato dhe ndoshta udhëtimet që ju presin këtyre muajve. Me qenë se këtyre ditë janë festat e Shën Valentinit, festa e pavarësisë, uroj të gjithë shtetarëve të cilët festojnë, edhe ju siguroj që në vitet në vazhdim do të mundohem të bëj vetëm këngë të bukura, të pëlqejë nga ata të cilët e përcjellin vazhdimisht vite e vite këngën time, e që është populli im. Gili, falenderoj shumë dhe shpresoj që të takohemi po ashtu në projekte të tjera, në këngë dhe videoklipe. Faleminderit, falenderoj edhe misionin tuaj i cili vazhdimisht promovon këngët e bukura. Si gjithmonë edhe tani Ilir Berani qëndron pas kësaj këngë, të cilës ja ka realizuar muzikën dhe ja ka shkruar tekstin, ndërsa gjirimi videoklipit është realizuar nga MP Production.